që jeni sot prapë me neve, që dini vendi veç opozit s'ka, dhe veç opozit nuk ka pas, prandaj ne edhe kem vendos me garu për një opozit për një mend. Kryetari i partisë më të madhe opozitare, e që është Bedri Hamza, në fakt veç kryetari i kësaj partije s'ka qenë, dhe veç opozit nuk ka bo. Qysh edhe dini partia më e madhe opozitare, as një kauz, as një protest, as një çështje të rëndësishme nuk e ka ndjek. Shtrohet pyetja pse po i ndodh kjo Partisë Demokratike të Kosovës. Arsyeja më e thjeshtë dhe më e qëndrueshme është se ky kryetar është veç fytyra që keni me e pas sot. Por realisht Partinë Demokratike të Kosovës e ka kap një klik e cila e udhëheq dhe pastaj do të flasim edhe pse kjo klik e udhëheq në këtë mënyrë Partinë Demokratike dhe qysh kryetari Hamza në fakt nuk është kryetar. Është kryetar formal, qysh opozita është formale. Pra vetëm sa me plotësu kushte formale edhe statutore. Përmes këtij aksioni simbolik do ta tregojmë PDK-n e cila është e kapur nga klika në fjalë. Andaj më lejoni që dikush më ndihmon frashër. Pra, këta janë anëtarët e klikës, të cilët e kanë marrë peng Partinë Demokratike, e kanë stërkeqat dhe për interesat saj, një nga një, deri te i fundit, që është edhe udhëheqësi i saj. Udhëheqësi i klikës PDK-s edhe i klanit mbrana PDK-s është Urani Ismaili. Para mendojeni, nga 4 anëtarë të kësaj klike, 2 prej tyre as nuk garojnë. Njëri ka qenë kryetar partije, tjetri ka qenë shef i grupit, ministra, as nuk hin garë fare. Por janë vendimarrësit në këtë parti. Për shembull, a e dini që refuzimi i Fatmir Limajt nuk është bën në mbledhjen e kryesisë të PDK-s? Një javë më herët e keni në intervistë në Pressing udhëheqësin e klikës PDK-s, Urani Ismaili, i cili thotë që nuk do të marrim Fatmir Limajin. Mbledhja e kryesisë ka qenë veç formalizimi i vendimit të këtij. Dhe e dini po ashtu që në kryesinë e PDK-s nuk është votu. Pra ka pas një debat shkurt, kryetari u qiu dhe ka mbyll çështjen pa debat për këtë. Sepse klika ka kushzuar që nëse kthehet Fatmir Limaj, këta nuk marrin pjesë. Dikush nuk bëhet shef shtabi, dikush nuk hen listë, e dikush nuk garon. A e dini që ky është i vetmi kandidat nga zgjedhjet e dhjetorit, i cili ka dalë nëse s'gaboj i 4 i votuar